Ndodhemi në lagjen Ali Ibra, apo më ndryshe siç njihet lagja Kolonia në komunën e Gjakovës. Në këtë vend po bëhet shitja i drogave të ndryshme, siç është heroina dhe kokaina. Një informacion të tillë e kemi pranuar në redaksinë e televizionit Syri, andaj në këtë pjesë këtu prapa meje është duke u bërë një biznes kriminal. Andaj, ne si televizion do të kontaktojmë edhe policinë e Kosovës për të marrë informacione shtesë lidhur me këtë çështje. Televizioni Syri do të jetë gjithmonë për qytetarët dhe në shërbimin e tyre, sidomos në dukuri të tilla. Andaj, ditëve në vijim do t'ju sjellim edhe informacione shtesë. Në këto pjesë po bëhet shitja, theksojmë haptas e drogave, heroin dhe kokain. Nga Google Maps ju bëjmë të ditur se ky është edhe lokacioni i cili gjendet në lagjen Ali Ibra, apo më ndryshe Kolonia në komunën e Gjakovës, ku po bëhet shitja e drogave të ndryshme si kokain dhe heroin.